Eo, çoğunan perfil demirse erdi tjetër video të po shikoj një YouTube edhe më të rëhoj që një video për menjën edhe më shifin i pak. Ja, këtu është. Së shifin po e shifësha. Jo, azat kërcej. Kërcej seksi, po për ju të vjene jema. Ka bi që komendin e, po të vjemo mi vetë, tau, pau, pau. Opa, Sa pa ndonë? Tau, kau, kau. Kanë që gjithë video për sot, që nëndë.